Lani fytyrën me uthull molle për një javë dhe rezultati do ju befasojë. Uthulla e mollës është një nga produktet më të mira për lëkurën. Aplikimi i saj në trajtimet e lëkurës po bëhet gjithnjë dhe më popullor për shkak të rezultateve pozitive që i jep lëkurës, si edhe çmimit shumë të ulët të saj krahasuar me produktet që japin efekte të ngjashme. Përbërësit e uthullës së mollës kanë veti antifungale dhe antibakteriale dhe kjo është arsyeja pse parandalojnë aknet dhe infeksionet e ndryshme të lëkurës. Përbërësit janë një lugë gjelle uthull molle, 3 lugë ujë. Në mënyrë që të ketë sa më shumë efekt, këshillohet që të përdoret uthull molle organike, pasi vetëm ky lloj përmban minerale, enzima dhe baktere të cilat kanë një ndikim pozitiv në lëkurën tuaj. Në një enë të vogël hidhni një lugë gjelle uthull molle dhe 3 lugë ujë, pastaj lajeni fytyrën tuaj dhe në lëkurë të lagur vendosni përzierjen në të gjithë fytyrën me ndihmën e një cope pambuku. Pas disa minutash lani fytyrën tuaj siç bëni zakonisht.